Mirë se vini në podcastin Flas Çka Du. Sot me mu është një komedian, një njeri shumë i, i dashur për krejt juve. Nëse e përmeni veç emrin e, e, e personazhit të cilin e lun, ju keni me njoft. Personazhi te Vidja, për shembull, është një personazh që neve na ngjon shumë me dikon të familjes, ose me naj teze, ose me naj hallë, ose dikon ma hallës të paktën. Pra sot me mua është Butrint Lumi, i cili po vjen të, të rrëfej për uh, personazhet e tij, si i ka ndërtu, si sa ka marrë kohë për mi bo, mirë se erdhe uh, në podcastin Flas Çka Du. E, krismi me kesh se për një intervista. Ej, Liki, faleminderit për ftesën të si, faleminderit shumë. S'ka përse, edhe shumë po vjen mirë që jena ulë dhe po flasim se Po. për, për, për shembull për ty nuk e din që ti e ke kryer një akademi të arteve, ke punu disa shfaqje, për shembull, që Ë, ma së pari, ë, unë domethënë kam pranu në afatin e parë. Një vit e kam pranu në Akademi të Arteve hiq. Ë, u kanë viti domethënë ma i keq për mu, po çka kom bo unë për me e, për mos m'u kthy me studiu Prizren, se nëse isha kthy me, me studiu diçka në Prizren, domethënë tani a, Prizren s'ka pas aktrim, e ka pas vetëm Prishtinën, unë kom regjistru juridikun në shtetit Prishtinë. Po pas me, me regjistru juridikën, po bën një gabim tjetër. Kom regjistru një drejtim, fakultetin teknik, kjo është hera parë që të thamë këtë vit. Po, As iden nuk e kom pas. çka është e A, jo, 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 që kur i kom dorëzu dokumentat, pa këqyre, i pa nota. Edhe tha, Okej, pa i shko pa provim pranus, se drejtimi i ri. Okej. Kur jam hy, edhe tani kom hulumtu, do ma, këtë full matematik. Wow. Edhe e parë që s'ban. Edhe jam shku, i kom tërhek dokumentat, kom shku jam regjistru juridik, shtetit. Një vit unë, do më thonë, me presidentin Fatmir Sejdiu më ligjëroj ke unë kisha qef më regjistru në aktrim, s'mujta më regjistru qatë vit. Edhe tash ti kur era afati i dytë, Tash familja më thëshin që mos e mos me lanë një juridik. Jo, se Bosh avokat. Bosh avokat edhe ti. Po, po. Të gjithë e kanë që pe i vogël ke pas qef. Drejtësi. Edhe qa pa jo në fakulteti e merr një vendim që nuk nuk kanë të drejtë mi pas dy e, drejtime të njëjtin universitet, do më thonë vetëm një drejtim. I tërheqi dokumentat juridikut, edhe i dorëzoj privat juridik, edhe të shtetit tani pranuar në aktrim. Tash, një vit përpara kum pas eh, juridikun, një vit mbrapa aktrimin. Juridikun e krysha për familjen, edhe kum diplomu lek, po po kum diplomu, Okej. Këto drejta private, trashëgimisë, pronësisë, drejta penale, këto krejt më thonë i di. Edhe kur e kum marrë diplomën, i kum thonë familjes që kjo diplomë është për juve, Okej. e aktrimi është për mu. Tani sa kon sfida që u dash ke let me punu, për me punu për në kolegj, për me pagu si kolegj kushte ke 800 euro viti, me ja ndihmu familjes. E, kum punu për shembull, e, unë edhe kum punu dhe kum la dhe gota, diku 3 vite kum la gota në një festival. Po, për me siguru Po, po, po. pare, se dash me ndihmu Ti ke familjes. punu edhe në organizim të Po, filmave. edhe në organizim, tani në organizim të filmave. Për shembull, në, organ, në filmin e parë, nuk nuk që ko pas qef me punu në organizim. Normal. Që kisha qef me Me lujt. lujt. Se ma, ma ranë që m'ja përgatit tak e, kolegëve setin e ti mos me lujt nuk ka. Mirë po, u dashke me, me, me fitu lek. Edhe po, kom organizu filmin e parë, kur në ka harroj minikerë kemi pas krejt. Me qato do më thonë i kena bartë aktorët, kolegët e me, me qato bukën. Oh, zot edhe u kon i vogël, kostumografinë, skenografinë, qato rekuizita, këtë me qatë kere kena pas. Se dhe regjisori u kon i ri, edhe filmi i tij i parë, edhe do ta çajmë rrethimin. Po, do të shkoj, do të shkoj në Hollywood. A ke pas ëndrra Po. të mëdha jam fillim kur shkojmë në aktrim. Oh, Edhe mas zot. ne që fillojnë me u zbe. Po, ë, për, për shembull, unë 4 vjet lek nuk e di çka ka me vesh farmerka, gjithë herë me tremerka. Se mas pare e di që atë vit që nuk u pranova ke për mu shumë i rëndë, atë goditje shumë e madhe, unë do isha vetëm në aktrim edhe pi. Edhe tani në juridik, llogarit një vit drejta penale, trashëgimisë, fe, e drejta parlamentare, Arsim Bajrami, do të thonë krejt këta profesora që janë kon parlament, Je ke pas po, ti Fatmir Sejdiu, po për shembull, do të thonë Fatmir Sejdiu ka për ligjërata, ka qenë fenomenal. Do të thonë u kanë fantastik edhe çdo herë bëj këtë pyetje kur e deshëm me marrë notën, provim. Ë, thëke, e ka në herë të, a ke qenë ndonjëherë në teatr? Po ke parë ndonjë shfaqje? Pas më ta vendos notën. Nëse e rresh edhe cilën shfaqje ke ke pa? Po din çka ta ungol shi dikush. Isa Mustafa për pak s'më ka dhënë ekonomisë, ka pas një landë ekonomia. Sa interesant. Tash Edhe- tash qysh doket për shembull për asaj perspektive. Tash që je këtu në si aktor që jeni... S'e di, e di që më kanë metë shumë kolegë të mirë që i kom pas në juridik, edhe më kanë mësu ma shumë në atë kuptimin qatë, që me thonë, të ana ligjit të drejtësisë, a din pak me ditë që për me çka të gjenë në farë forme, Po, kështu, ka njëherë tham, mos kom hup kohë, po ka njëherë tham, jo, se më kanë ndihmu ndoshta. Çka kom dëgju që edhe, edhe në balet ke qenë e mirë ti. Po, e vërtetë. Që kemi na, kemi në aktrim, e kemi edhe një lëndë që quhet lëra skenike. E, tash le, për shembull, kur u pranova në aktrim, më gëzimi. I madh. I madh, shumë ke fenomenal, edhe u munojsha me bo maksimumin, mas pari për me dëshmu para familjes që kisha qef me nxon bursën. Okay. Do me thonë që me dëshmu që e se mu më shkoi një vit dëm. Po, po. Thojza se juridiku në shtetit edhe e, familjet tona atë din qysh janë, kanë qef atë din zakonisht juridik, mjekësi, po, po. atë din apo djali doktor, na jep një injeksion, atë din e si Po, sene, këtë për veti. literatura, këtë për veti. Edhe tash më shkoi dëm, më thojza një një vit, edhe më nësha me bo maksimumin aktrim për me punu, mi kallzu familjes që unë jam të mësu, se më nësha ata që unë si kom thonë zonë juridik hiq edhe për qëta tash dështove në juridik, po kemi, Kemi dështu kemi dështu edhe këtu, edhe Po, u kryme. A dhe sikur tash po ta bëj ka një pyetje, ç'a pun, ç'a je aktor, a punon ai sa tjetër, a a dhe kësi sene. Edhe e regjistrova domethënë tani e u munesha me bo maksimumin në aktrim. Po. Përveç në lëndë. E kemi pas lëndën të të Agnesi, Po, po të Agnesi, edhe e, kemi pas baletin. po. Edhe nuk kom pas problem, interesant, nuk kom pas peshë, kom pas shumë ma shumë peshë. Po. Tash kom hu pak peshë, kom pas do probleme me me luktin tim kështu të gjorin. Po. Ja dy muaj ditë kom hangër veç bot kollomuj, kështu për ata që duin me di, që duin me ra për peshë, vetëm thjesht Më shelegoj. të legojnë edhe si që të unë e Tash po më interesant kur e kom ti fëmijë për shembull. Po, A ke pas mbrojtje komedi? Se ajo lind, komedia lindi ka Po. tek ti. Apo E të ai vërtetë kemi është. tu në shkollë i kemi tu Unë e, profesorat e 2000, e, do më thonë, e, shpejt e kaloj, po në 2006, në 2006 unë e kom këndu me vllahun tem djelin, 2006 unë më ka vdek vllau në aksident, më thonë e ka humb jetën. Me 26 maj na kemi pas ditën e shkollës, e, kemi këndu edhe më prej asaj dite unë më e, do më thonë, më nuk pas dalë skenë. Shumë i vogël nuk pas dalë skenë, kemi kënu bashkë. Nuk ka që kom pasur në zonën e mirë, as tash nuk e kam. E, Vllau Diamanti i ndjeli e ka pas zonën fenomenal. Edhe bo 2006 kur ndroi jeta, edhe mo tani mo si më hupi. Po, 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 po. Tani Mo më është. edhe realisht nuk kam qenë nuk e kom pas peshë, Po. po mas vdekjes vllaut kur jam hyrë shtator nuk më kanë njohur mësuesa. Qatë shumë u A Pa, është sa ashtu shtu një pesh. dhimbje s'mundesh me shtu pesh. Po, edhe e, tani 2007, 2008, 2009 s'di a të kujtohet, a 2008 a 2009 është bërë bo konga për një vjetor në pavarësisë Kosovës. Po. Se çdo njeri i lindur këtu e ka një yll në qiell. A të kujtohet që po them po krejt. Edhe e, vendosën e, klasa jonë me bo Me këto. bo qatë qatë po. Qatë se. Për mu e ishte pak problem me, me, me u përfshi në aktivitetet e shkollës. Se disha të isha këtë familja çdo herë mësu me më pa me vllaun, qysh e përjetojnë, janë i kne, edhe po ma në fund vendosa, vendosa edhe thash po dal. U bo qa bo, kur se arreja ditën dhe më keni dha. O, zot i madh. Edhe ne, se durë, tash e pësoj isha fizike, sa i bëj kja, dhe kështu na, se s'do njeri, dhe ato torën na dirigjoj, edhe Po, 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 ja, kështu. me dy gishta, kështu. Po, po, po. Rugova, rugova, edhe e bajshëm. Edhe nejse, e, shkollë fillore nuk jam konë nxënës i mirë. Po. Edhe kështu s'kom mësu, po edhe kom qenë problematik. Ma keq që a konë që kom pas edhe babën mësus, Po. e, edhe do më thonë, edhe ma keq që a konë kjo. Mirë, po, e, 2009-ën, e, bonëm një sherr në në klasë, Mhm. edhe qaja u pat konë një farë kthese për mu që unë ndryshu. Okej. Edhe qysh u kanë aja, do më thonë, e, klasë dy, dy, klasën e 10, e, unë fillova me mësu shumë në shkollë të mesme. Edhe do më thonë, ja besoj që nuk besojshin arsimtar, Që je atë te. su jo, jo, theshin s'ka shans. Se mësuesat i theshin babës tem, e, Zymer, Butrinti kur del shkollë të mesme, do më thonë, ka më konë problematiku numër 1. Po derisa është këtu, një kemi pas edhe edhe Pra është edhe dhimbja prej prej humbjes të vllaut Nuk e ose di, diçka ndoshta ka krejt u pa ndodhur të edhe mbledh. ka kujtë, Tu kanë mbledh. Edhe s'do isha me dara skena as kur gjo, nuk po ta përfshi kur fare aktiviteti. Po, fe, unë edhe, edhe se jam kon i vogël, ku pas imitu ka shpia, imitojsha Po, qajo, qajo, Po, a vetëm. Ja, unë un nuk besoj kështu këtë farë teorinë se se unë s'e kom pas as nanën me piano, po, as babën atë me po, po, violin, jo, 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 jo. As nuk kemi pas në Suharekë, vitet 70-ta, 80-ta ka ekzistu kinemaja. Po, tani mos Mi puna e shfaqje kur e kanë pru teatrin kombëtar na për ose Dodona ose diçka. Apo kupton? Por të më po që e kemi pas traditë që botëret e jam me mua sa do të shkojmë në në shfaqje. Në shfaqje. Jo. jo. Edhe po kjo edhe kjo lind krejt edhe tash talentat, por sa ka njerë thamë atë sa pak punohet nëpër shkolla fillore, qysh nuk ekziston arti dramatik ose po. nëpër shkollat e mesme fillore, po sidomos fillore, se krejt qaty fillore. Ndoshta duhet me hi me po duhet patjetër. Se ata edhe janë ma kreativ, po ata edhe janë ma kreativ. Qaty, ata, qaty shihet lideri, aty shihet artisti, qaty i japin ato shenjat e para. Se nuk më kanë ndihmu, ndoshta më me thonë, pa lidhje, se kom marrë notën 5 fizik ose kimi ose po, biologji. A po kupton? Se s'më kanë ndihmu. Se kanë mësu përmend shumë duket hajtë veç me Sidomos pi klasës 10, kur fillova me imitu ka pak profesora. Edhe u kanë drejtori i shkollës, ka qenë Hamdi Bytyqi, nuk ka qenë. Tash është drejtori i shkollës Hamdi Bytyqi, i thet profesora të klasës 10, thet, e ja kena një nxënës bre, që imiton, na reciton, thot, është një i trash, atë si ti më me na përket. Është një i trash atë klasën e 10, veç mos me fol sa po të imiton. Edhe më thirrë mu, prof Hamdi, oh, pra pritesha me u kyç në aktivitete, adhe, se gjithë që e vllaut, pritesha me u kyç, po hajt, di që shku bas hy. Edhe, u pa, më njëherë u pa të marrë, si kemi të profesora. Dita kur sa dhe ka qenë 5 maj, 2010, dita e shkollës. Unë të kom pa dhe në provime, për shembull, ti ke pas provime të mira atje, ku për i mendon si i mirë në akademi. Faleminderit, e di që e kam gjithë. Je njoft si njeri që ke me, ke me bo diçka dhe u prit pi teje. Edhe kërkush nuk e ka përmend kur që uh, ti din edhe me imitu grata. Më kupton, është pak edhe e, e çuditshme qysh një burr i po. mundet mi pa gratë, dhe në qysh e ka e, e ki te vidën, e ki një karakter kogja feminist është te vidën. Po, te vidja. Dhe është e fort, do me, do me avancu. Te vidja, uh, që tash realiteti te vidjes është që për shembull, Uh, unë ti e din lekën në vitin e dytë i kemi skizat e karaktereve. Po, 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 ka qenë e ke pas ti. Po, edhe atëherë ka pas emrin Shema. Me të drejtën, unë kam pas profesoresha Armesha Grabovci në Iqet, edhe se di që ke pas musafire, edhe e, Buci, se Armeshi që bojna Buci, e, ka kërkesa shumë. Po. Provoj shumë i pru skica ndryshëm, si pëlqejshin. E kemi pas një rrethon lampa Aladdinit edhe me kërku dëshira, kësi po, tripa. Po, po. edhe propozo, si pëlqen, propozo, propozo. Kishim ka dy mi bo, dy skica mi paraqit në provim. Edhe unë propozova një tjetër edhe shemën. Qëta, pa ta rreziku me bo. Edhe me shumë kështu, a din tash a i pëlqen, a jo, edhe me thonë drejtën, më sa se na kur vina prej jashtë Prishtinës. Po, po, po. Është një farë kompleksi. Është një farë kompleksi që, a vëden, për shembull, unë kur sa vitin e parë, tash ata që jetojnë, që jetojnë në Prishtinë, uh, kur folshim për Prishtinën, për jetën, na tash për shembull uh, unë jetojsha në Bllacë dhe po. na kemi pas 7:30, ka qenë autobusi i fundit. Fundit, po. Nëse ti kene mas orës 7:30 mramje, je kanë ose problematik, ose ja keni su po po, keni se dal fare, se do të thonë të kanë çik katë. Po po, me një ti po vjen mas orës 8 e gjys, ku çka, ku shëven mas asaj ore Suharekë, edhe do të thonë Krejt u kon diçka gjithçka që mi kon të pru për herë të parë. Po. Do të thonë kur se harroj, leksa sa po na fiti me stem, po. S'ka dhe. Ë një mjek tu tu prej Prishtinës në Suharekë, mm -hmm. tha e i tha djali mirë, tha pen ujt në herë. Se vitin e parë, ku erdhëm mas semestrin e parë, mm -hmm. veç fast food. Do më thonë, na që shishmi mësu, në katun, faqet e kuqe, prej tomlit, prej mira, edhe të mësu me hangër mirë, bitur vetë nanës, po. na këtu veç fast food. Edhe, do më thonë, edhe të pi langjet gazume sa të mund, do më thonë, Sheqerin. Po, po, në hava. Po të më regjistru fitnessin, mas fitnessit ti bash me ka dy kese makarona, llogaret. Si merat, kur që është cen, fitnessi të mund zero, bike. Edhe më tha, ja, për më rëu, tha ti në herë, shpisht, a nuk pishet, as që të pas kanë bo. Më thonë, ai më ka pas tërhek vrejtjen, e që aty pa të më fillu tani me mësu, ku janë gjelltorët Prishtinë, që na me shku me ushqy mirë, se një farë forme me luks, me lu, me lu. Edhe, ku po du me dalë me thanë me krejt to që gjithçka për neve Prishtinë, kur të vim prej veneve të tjera, në po që jemi larg. Jo, jo, s'është larg, po është një farë, është një farë privilegji që je i Prishtinës. A po kupton, po. Ki fakultetin ngat. E ki fakultetin ngat. Edhe një terren, një të pak disa ta mësohemi me këto, ta adaptohemi me këto. Mas pari, vetëm neve që është e kemi përparësi që ta na mëson edhe na edukon për jetë shumë. Se mësohemi që duhet me kursy parën, Në mrena javës i ki qikaq pare, duhesh me pagu rrymën vet, me pagu... Po, tani bosh i pavarur. Tani bosh i pavarur. Po, që tu tani është aja që mundesh me ja, me ja huq, se thu wow, do më thonë nuk më kontrolloj ka as prindi as kërkush, unë me dalë kur du, me ardhë kur du, tani këtu janë cilën rrugë dhe me zgjedh. Po ti ke bërë dhe në seriale, ke pasur një serial tjetër, ti po. ke kryetare, atë që po. Unë lek deri të kom përfundu masterin, nuk më jam aty aktivizu për serial. Nuk pas pritu me shku shumë për për me lujt vetëm një epizod, kështu, jam kanë vetëm i angazhu në teatr. Po. Edhe ë shfaqjen e parë e kom pas menjëherë mas vitit të parë, përfundim vitit të parë, u kanë me Kastriot Saçipin, po. Dashnorët, po. edhe diplomoj kele për pashtica në master, kur nuk e harroj, edhe me Qëndresë Jasharin, u kanë shfaqja e me parë profesionale. Me kaqen, po, mas pari tash për shembull Iliri, mu do ke... Ku sa mirë ke, ke piden. A piden, po, normal. Edhe tash e kishim pa Ilirit prej familjes moderne, të kombinatit, se na duhet pranu një realitet. Po. E na e kemi pa këto. Ka njerë edhe në, në për, për intervista se ka një kur bojna, po, kur, kur bojna bashkëbisedim, thojnë, a din pse veç komedi, po po, aty në Kosovë. Pak po bohet, në fakt. Po pak po bohet, po edhe tjetër, edhe nisa tjetër, që kjo ka servu popullit tonë. Po. S'u ka servu diçka tjetër, nashta. Nashta ju ka servu, po në masë shumë atë vogël. Jo, se na depërtu shumë shtime depërtu. Po, shumë problem. Problem se na dhe traumatik. Na, kena shumë. Po ka popull ma të vujtën se na. S'ka popull ma të vujtën, të së mund shtime Për shembull, është problem, është këtë po. popull. Unë me ka njerë tham, uh, a dhe sa nina mirë se ka njerë që për një me shkruajnë lek mesazh. Për shembull, një natë më ka thirrë një nanë. Po. Më ka thirrë një nanë, nuk di ka ka marrë numrin tem. Më ka falënderu prej, prej prej spitalit, tha jam me djalin, jam në spital. Të falenderoj shumë, nuk po du, e di, ti nuk më njeh, unë e kom gjetë numrin tan, po du me të falenderu se e kam djalin që kaq muj në spital, edhe shyqyr që të kemi ty për me kqyrë serialin, se ndryshe nuk di çka kishmi bo. Po, a pesha, a din, a, a, është një farë ndihme se arti është goxha ndihmë për njerëz që Definitivisht. Unë kur kam bërë jam pa. Pastrohet, pak të pastrohet. Unë për vete jam pa këtu kesh. Më ka duk ti për çaq çaq flow ai karakteri jot çaq Te vidja, tani te vidja, kur të kallzova e ka zanafillën komplete skicat e karaktereve, po, kur e kemi bo, edhe pa të mënu me, me kombinu, me gjet, me gjet një me marrë prej, prej shumë mm, grave karakteristika, a din si në lëvizje, si të folën, si në qëndrim, si në gjithçka, a din. Ma shumë pa ta mënu me kap ato në që të psikologjike të për të vide, ta që pja bëjna të vide. Atëherë, të skicën e karakterit, nëse nuk jam konë dhe shumë shumë i vetëdijshëm. Qa po bëj? Qa po bëj? Jo, jo, i ke pas të papuqe. Po i ke pas të papuqe, po pa ta bo një farë. Po e pa ta ndërtu një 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 rrethanë që e ka burrin jashtë edhe është Vetë është e pavarur. E pavarur, po do mu bo e pavarur. Gjë që nuk Me zë, që thojnë, që thojnë, kanë edhe zë. Po. Qysh janë puna te te vidja? Tash edhe te vidja se kjo është hera e parë që po tham të ty. Lik, mu më lindi vajza e dytë, Bora, me 18 dhjetor. Isha te seriali Bashkallaj, kyça me një rol tjetër, përfundoi puna atij rolit dhe okay. mbetëm pa punë. Edhe tash çka duhet me bo, duhet me bo diçka të re. Uh, unë e falenderoj Ardin, se Ardi o fantastik, do sen edhe të mbështeti dhe të motiv, po mund është me bo, hajde, hajde, hajde. Ardi, mu me thonë drejtë me të vidën, me rolin e të vidës, ka ftu qysh në start të serialit. Okay. Po, veç thjesht kom pritu dhe tu që atë Mas pari, a pranojnë, a jo, a din. Mos po të gjykojnë, Mos po të paragjykojnë shumë, po, a veten. Edhe s'pata shku. Kur lindi vajza me 18 dhjetor, menjëherë javën e parë të janarit u ndërpre puna me rolin e Sylës që isha te Bashkallajku, u dash me bo diçka të re ose po. me humb vendin e punës. Edhe arti menjëherë. Te vite. Po, bane te vite. Po prapë, një dy, tri ditë, a beson s'kom pas fjet, po në të mendu, ça me bo, tek me bo. Edhe, ku pa, edhe me njërin e parë që normal që kom folë, u kon Mirjeta, shoqja jem, edhe i kom ka thonë, tash, po më duket që me bo te vidën, nuk e di sa kam ja dalë, veç po du me provu. Edhe okej, njëri dy përherë u kanë bucë, ja, në e shajt, më ka zu dhe bucit, po bane bucë, Bile më për dhënë edhe do sene tjera për m'ja shtu të vidës, e thash pe bëj. Po. Do më thonë, ajo ditë e xhirimit u kanë, më doket që s'pi pëlqen kamermanëve, më doket që po, s'o tu pëlqy, anej te më doket që s'po shkon mirë. Po, po, e, pasiguria, pasiguria maksimum. Edhe kur ka dalë epizoda, me thonë drejtën, i kom thonë Mirjetës, tash unë po dal në kafe, këqyre epizodën, edhe lajmërom, a din, Ça, a po pëlqen, a ça po bëhet? Ça po bëhet? Ça po bëhet? Se s'desha me, me këqyr hiç. Vetë, tash lajmërojnë ashta njerëz. Edhe me sot 8.45, u bë epizoda, po pres. Më në telefonata para ku me mirë. Ha, ha, shumë e mirë, po pa vetë, tash... Kjo gruja, më do. Është gru, do, a din çka do të del, unë thonë është mirë. Kur po shoh tu nda uh, reelsa në, në, në TikTok të videos, o ku kuna po i keq, tjetës po i keq, e pash që ojt, hajt mirë, hina nëpër komente, për sha, e pash që edhe kishin nis ka pak më kritiku, pse, është kjo gjithë atë të pse mashkulli duhet me lujt një femër. Po, po. Okej, në rregull, unë jam te kjo, mirë po shpesh e tham, na kemi, na kjo është profesioni jonë. Po. Na veç i bindemi kërkesave të regjisorit, edhe edhe skenarit, edhe skenarit, ka. Ky është profesioni jonë, ky është zanati jonë. Nëse doni me lujt një burrë, lujt një burrë, nëse doni me lujt një. Po, edhe tek e fundit është kjo. Kish pas edhe kësi komente, po kryesisht ishin kanë komente të mira. Gjë që më bani mu ndi mirë edhe tani ma epizode tjera vetëm shkojshin super. Tash kjo, kjo ka marrë rrugën po. e vet, tash e, tani masnej edhe te Logjekonomia, po. ke qenë edhe me një pjesë. Po, kom qenë në epizodin e Logjekonomia, dy realisht. Ajo s'ka qenë te video, ka qenë. Jo, ka qenë diçka tjetër, një imitim, Mirë, po tani u pat bo e madhe puna e saj, ajo nuk ka diçka që ju ka dediku një njeri, thjesht u kanë si fenomen. Pa ti tani masnej që dhe me ku po, përcaktu për dikën. Po, dhe... zakonisht Logjekonomia çdo herë e ka që e ka fenomenin se çka po ndodh me na javë, që ka e trajtojnë. Edhe unë kam qenë vetëm musafir, e, po pat bo e madhe puna e asaj epizodës, mirë, po nuk u kanë diçka për të bërë të madhe. Me, me të vy avokati. Po, po, po. Për shembull me po që ajo s'ka qenë hiç jo, absolut. personale, jo, nuk jo, përmend emrin kërkujt. Jo, as emri kërkujt, as kurgjë. Qysh njerëz dujnë me përfitu sa ju bu lajmi i madh, po, dhe na po, kështu po, ato po. dhe na na pëlqen. Mas pari sa njeri më ka pas thirr telefon që edhe alo, pyesin a jeni mos jeni në gjykatë tani sa na. Po, tani u bu tepër dyqysh po, kena me qenë gjë kena me qenë kështu. Po, pa po pa pa nevojë, mirë po tek e fundit Okay. A dhe kjo ndodhë, dhe tash jena mësu më me këto sene, me, me share, me kësi, a dhe po, tash po na bojnë atë. Jo, je bo i marrë. Jo, nuk mund të pëlqy krejtve, a dhe. Dush me pas një kontraport. Jo, do është fare. Nuk mund të pëlqy krejtve, është shumë normale, okej, s'pëlqej. Për shembull një herë, ju një herë, po, verës, tu ecë në Gërmi, se kur e pata atë problemin me, me, me lukth, unë munojsha me, me dalë nga pak me ecë, se në vene, edhe në një në Gërmi, ma boni tha, të merë që tu e punu, që tu e bo atë të vide, mu s'më pëlqen hiç, ki gabu që ke hi me atë, së është okej, faleminderit, mendimi yt, në rregull është, ditën e mirë, ditën e mirë. Nuk, a din, tash më jena mësu, okej, është, edhe nuk është, edhe Ti tjetra, shumica e njerëzve dojnë, dhe që Po. është ajo te video është e sinqertë, atë është një farë personazhi që Thojnë, është i dashur. unë ku shkoj kudo që më takojnë ose i takoj, thojnë atë jo kena në mahall, jo kam një tezë, jo kam një Po. hall. Është kjo është edhe problemi që te video është bo e pëlqyeshme te publiku, a kupton? Se sa shpejt ka depërtuar, dhe se definitivisht njerëz. Thoja po thonë është pe gjejnë veten, Po, po, po. shumica e gjejnë veten te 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 vidja, edhe kanjëherë mos harro se te vidja nuk është që ja fut kot. Jo, jo, sa. Te vidja ka zënë një realitet edhe e, tregon një të vërtetë shumë të madhe të Në këtij fakt, që ato populli. që krejt që i folje ti, janë edhe te vitës, apo janë Po. shtypjet e mëdha që ju ndodhin njerëzve, edhe A, ajo po s'mundet kupton. mu shkallu, s'mundet me pas E një tash te vidja ka ardhur në Prishtinë edhe Prishtinë do dhe të me vetëm- do do bëhet asambleiste, Po, e dini që u bë asambleiste, jena asamblesë, më me kap këtë dy janë, këtë Prishtinën me shiju me në një një kohë të një shkurtër. kohë shumë të shkurt, gjë që e ke përjetu dhe na vetë kur i marrë, unë kur marrë 2014, do më thonë Prishtinë me studiu, ë thash, do më thonë mjeku ma ka po ai tu djalë i mirë, ai i mirë, ai tu piju në herë. Apo të kujtohet na kemi punu dhe na bashkë një shfaqje, Po, ke qenë patjetër. asistent te I ti u Gruja. kanë po ata Po, zemër. edhe kina kalu shumë, mirë, kina pas shumë të keq. Ja zakonisht mirë kena kesh shumë, Shumë do më thonë kena kena kesh. kesh na na dy vetë që kena kesh në intervistë live, të shku intervista live, ja kena gju mikrofoni kolegës tjetër që më na mbulu, ne ja kena kris me lik në live të kesh. Po dhe ka pas aty shumë u kon shumë drama, ajo, Po, shumë e rëndë, kina shumë unë e rëndë. hina me një farë groteske, si që më tepër. Ë, ti pati hy shumë shumë fellit, edhe çika patën marrë malin, këtë që këtë shku poshtë. Ë, ama ko A, shfaqje a shumë kishe e sa mirë. vështirë është, sa e vështirë është aktrimi. Për shembull, Po. kërkush nuk e beson që na mujna edhe me pas një me krizë ekzi- ekzistenciale, Qysh ta? ë, për shkak se kemi thymje emocionale shumë shpesh se na Po. ngjon neve karakteri me na i far traume ma herët, Qysh ta? që na na ndodh neve në trup dhe takohemi me ta. Njerëz harrojnë që ples kujtojnë që na për shembull kanë Kena më kënaq, atë na Jo, edhe na edhe na kemi probleme shumë. Edhe na edhe një një ditë tash njanit si kur unë pat shtëpia shëndetit, tha hej edhe ti smuesha, unë qysh jo, more edhe unë Na marr shumë. Ma shumë ti. Edhe po do të thonë që edhe na Sa shtiri kena na mi bo rolet. po, Për shembull, ë, sa vështirë që e tregove edhe vetë vetë që është shumë vështirë, po para në teatr, për shembull, e ki një personazh, një dram, tragjedi që na duhet me u shkrim të. do të Edhe mja nisë me me pak si që personazhe që i ka vdek dikush ose që edhe na duhet do me kthy- shfaq mu kthy kthej në kujtesë kujtesë emocionale, me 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 kqyr, me marr prej atje, edhe tani me me me, me përkthy Kështu tash që në sa shumë realitet. i- i kthejmë në traumat. Definitivisht, Tepër i shumë, kthejmë i ngacmojmë vetin shumë. Po. Edhe ngarkojmë vetin shumë. Edhe besoj që ka herë në tash vetë mundona, për shembull qoftë në YouTube, qoftë Netflix. Zakonisht kqyrim, zakonisht kqyrim, mundona me kqyr filma komedi, Tleta. e, të lehtë se kam nevojë edhe unë me kesh vlla, apo din se e, ka herë lodhesh ti të punu çdo herë për tjerë. Mi po tjerë, mu Me një kesh. mirë, mu një mirë, mu një mirë. Ka A të ka herë ndodhur atë me pas në rasti që i ke pas shumë tronë që s'ke mujtë edhe u duhet me shku me lutë ditën, se i ke pas qa dy të caktume. Bë, nuk po di, po, po për shembull ka pas rast kur e ku pas e, vajza u kon të marrë infuzion, moreja, edhe unë jam kon të lytë vitën. Kur ka lind Bora, për shembull Bora kur ka lind me 18 dhjetor, unë jam kon në xhirime, ka lind Bora, Mirjeta më ka prit me gjithë Borën, më ka prit deri në krye xhirimet, edhe më kom shku e ku marr prej spitalit dhe na shku në shtëpi, na shku në banesë këtë rast. Ë, po du me thonë që ka njëherë e, më shumë edhe na kena probleme edhe edhe na edhe na çajna se ka njëherë kujtojnë që na nuk Ish ka. kishe. Jo, edhe na kajmë shumë, bile ka njëherë se edhe na ngarkohemi, bile jena tipa shumë emocional, Tepër. sidomos eh, kur shohim sene në vendin tonë edhe prekemi lehtë, video ndryshëm, ndryshme, a din prekemi lehtë edhe kajna shumë. A kena Mirë. na set për shembull me bo veç një teatr, veç të komedisë? Unë mendoj që po, unë mendoj, e, ka unë mendoj që lek duhet Se mu bo duhet kjo, mu bo, duhet mu bo. Edhe unë mendoj që nuk ka gjë të keqe me u përpolizu edhe vetë aktor. Po, Mendoj që kjo duhet me fillu ndoshta edhe prej, prej akademisë, po. ku dhe vetë janë pjesë e saj. Duhet me fillu që thjesht pse jo. Nëse Butrinti është i mirë te komedia, Leje të leje vlla te komedia. Po. It's okay, në rregull është. Apo një është mirë, a je ti i mirë te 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 ky far, me thonë. Po, rri këto. Liki është i mirë këto, rri këto. Edhe ma Pse lehtë jo? ndoshta e kema. E në unë mendoj që ke edhe më lehtë. Besoj Besoj dhe mujna me pas publik. çore dikush nuk ka showman i mirë. Po, more. Po më urdhno, apo kupton? A ke provu me bo stand-up? ë, Jo, shumë kam qef, po të po tuta. Apo, a? Po, Se është pak ma... po se di, kam qef me provu, me bo, edhe kam me bo, se po më pëlqen me bo, ama shumë jam tut, deri tash shumë jam tut. Nuk e di pse, më nesha, nesha që nesha pak duhet me pas përvojën pak më të madhe për me ardhë deri aty, nuk e di qysh shkon. Jo, pse Apo? Jo, s'ma merr mendja, është një qysh ti, ti veç je qatë ujë, po vetëm ti kallzon Veç jam tu, po të kallzoj direkt. Ti që është një farë muhabeti që kemi bo ti, po vetëm për vetën tonë, dhe se stand-upi vjen për vetë, po për ngjarjeve tua. Po. Atë është pak me shit vetën dhe jetën tonë. Do të qitë komplet, po, je vetën e parë, mos më prek edhe tjerë. Mirë, që po du me thonë, është ta, do të me pas teatër të komedisë, çdo shtet e ka teatrin e komedisë, i ka teatër të ndame, kështu që unë mendoj që kjo veç sa i kish ndihmu. Po dhe me pas teatër alternativ. Me teatër alternativ edhe thjesht... Krejt mi pas, krejt mi pas, krejt teatër mi pas, pse jo? Do të bëhet vetëm eksperimental, shkon me shku me pa. Që në Shkup është një teatr i komedisë, po, është teatri i komedisë, po. Ka 5 vjet e luajnë një shfaqje njerëz. Merë me me. Cila shfaqje të na ka zgjat 5 vjet, po sot ti që marrë me. Asnjë, asnjë se di. Asnjë. Asnjë. Na veç prodhojmë diçka shumë jena anë veç i bojmë. Të distribuimit të ana post nuk po. menojmë. Jo. Si të shfaqet ashtu njëjtë edhe të filmit. Të filmat, po. Të distribuimi sa mendohet, apo kupton? Asnjë s'u shit, asnjë film s'u shit. Cili e kanë nxjerrë vetën, që më me thonë që ky film që u i Unë i çudit na ka një herë qysh na i qujmë vetën producent kur marrëm po paret e shtetit. A po them për shembull, ti veç po jeni shpërndarës. Po të një farë lloj shpërndarës. A po kupton, si ti veç po merr pare. Se producent është me marrë produktin gjallë. Definitivisht. Atë me marrë Çka mas pas prodhimit. Se na veç shkojna nëpër festival. Unë që apo çfarë të distribuimit, po. sidomos të filmit, të jo. Të krejt, po sidomos të, të distribuimit, të shitja, qëto kena problemi ma të madh. Po njëjtë kemi edhe të shfaqjet. Po. A po kupton, unë e vetë tash për shembull jam tu lujt artin të, në teatër kombëtar. Po. Fatmirësisht e kemi reprizën 19 e kemi pas, full e kemi për çdo natë publik. S'është është komedi. A pesha? A të një po është full komedi. Edhe po vijnë njerëz. Edhe Moje vlla shfaqen, që të bjen publik. Po na shta pesë të shit si puna e qëty në TikTokit, ose një video po këshyret, një s'këshyret, tjetra këshyret, ti dush me pas një kontinuitet. Po. A din me majt, që po, njerëz me ardh, vin, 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 edhe vin ka herë dhe ka dy herë, me këshyr ka tri herë. Definitivisht. Unë e maj një kohë, kur Faruk Begolli ka bo, uh, jam talent se jam mahi, unë jam konë shumë e re, ka pesë herë në, në ditë u jep kjo shfaqja. Para meno, se qaq më theshin dyrt. Për me hy me pa shfaqje. Për një merë kështu, të njerëz të duhet me majt, të që së thy. Sot për shembull bëhet shfaqja dhe ndoshta shumë pak ka repriza edhe tjetra. Se di unë pak po pak ambicia, ta pak. A kena ambientin na për me bo teatër? Për shembull unë e kom jo. e kom bo tash frikë një shfaqje, e kom çu teatër kombëtar. Mm. Shumë nga du. që s'është ma nuk jo, po, nuk është as ambienti për ty si ty si aktor. Jo, s'është. Karikat janë shumë të këqija, edhe në dhëmbë shpina. Ja, ti s'u merr edhe frymë, mas pare s'ka oksigjen sa duhet. Edhe aty ku është teatri kombëtar, uroj që sa ma shpejt me u largu edhe me u vendos ku duhet. Ku duhet me kanë. Po neve, qyre, ma keqe është për popullin tonë që hala, që sa vjetë, më 26 vjetë, mas luftës, Nuk u ndërtu një teatër që është do. Dhe aktorët janë tu hek, bre. Unë e di që qatë teatrin kombëtar Edhe... ka qenë gjysa aktorëve janë të smutë për shkrime. Definitivisht. Se qatë që është kur aty ka që po, pas kanalizim, ka bërë gjithçka të... Gjithçka, a din, tash, edhe di se sa herë bëhet fjalë për teatr, gjërë për një mësu mu anku, jo pra se na mësu mu anku, se që për mu anku, se tek e fundit, po bre mirë, jemi me t'jetu për profesionit tonë, po, atë tek e po, fundit na jetojmë për profesionit tonë. Mirë, po, shteti duhet me bo ma shumë për profesionin tonë. Që çka, të senin e parë, artin dramatik në shtrina për shkolla fillore dhe të mesme, është e domosdoshme. Është muzika, është arti figurativ, pse mos me konë edhe arti dramatik? Nxirren talentat, edhe pas përgatitet, përgatitet. Edhe të vjen akademi të arteve, nuk vjen direkt akademi të arteve. Pa pas është atë pikë njohurie për kurgjo hiç. Për shembull, a dhe në marrë që tani dëmtohet, ka sukses, nuk ka sukses. Qëto është problemi? Tani është një luftë shumë e madhe. Akademinë e përfundon. Po çka? Mas akademisë. Çka mas akademisë? Qatë pyetje ja bona edhe edhe Arbëresha e Grabovcit, edhe profesoreshës tonë i thash, Ju i ju pi bëni këtë, në zas tash je edhe asistent. Po. Je asistent po, në akademi. Po, asistent në akademi. Po. Bash te Buci. Bash te Buci. Ju pi pi bëni krejt, po, okej, krejt. Po çka pas? Çka pas? Çka pas? Ai merr çka akademia del del në treg edhe ku? Tani është tjetra, po prodhojmë na për tregun çka tu kërku. Po, Këtu është problema e madh. Se më, e, problema e madh është që s'na e na po prodhojmë, mirë po tregu çka është tu kërku. Filma, sa, sa prodhohen filma në vit te na, që më thonë mu aktivizu po. aktorë. Po dhe kur po aktivizu, ndë qysh ki ti ki një farë nepotizmi. Gjithqysh, unë një likin, po, likin të marato, likin... Unë i kom një dy qika, për një qikat e mija. Hajtë se mësohen, edhe ftyrë, a din qëto që kjo po shkon, edhe tani që kjo po është problema e madh. Më vjen mirë që ke mrrit me me kohën pjesë e krejt qësaj ekipës, se për shembull ja si s'kan ti aty, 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 se për me është vështirë. O vështirë, letë ndryshe nuk mundesh, nuk mundesh pa e marrë, jo, vetë dush, të kohën dush me marrë minimumi dy tre puna për me, me, me mbijetu. Po, po. Thjesht me jetu në, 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 në vendin tonë. Unë vjen shumë keq për shumë kolegëve të mi që ka shumë kolegë që janë shumë më të mirë se unë, edhe definitivisht ka shumë, po që thjesht nuk ju ka dhënë mundësia, nuk ju ka dhënë ë definitivisht mundësia s'ju ka dhënë, nuk ju ka dhënë një hapësirë. Për si ta për shembull shumë teatro, që sa që sa vite nuk është hapur një vend i punës për u punësu një aktor në një teatr. U hap u mbyll. Do para 5 vite nëse s'ka po ose 6 vite kur janë hap, që janë punësu në teatrin e Podujevës, Mitrovicës, Prizrenit edhe. E ça kem, duket edhe një rast këtu që e patëm që u hap një... një u hap edhe u bo, do më thonë, u pranu, u zgjedhën aktorët edhe në fund u anulu. U anulu. A po kupton, edhe sa keq është ajo? Shumë është keq. Është po edhe mas sa viteve nuk u hap teatër kombëtar. Kur u hap teatër kombëtar? Nëse s'gaboj 2013, po, apo, po, ha? Jo, jo, pak më herët, po çat mbylljen që e bëra në çat varësi. Jo, ajo mbyllja ka ndodhur para një viti, që kjo që u hap edhe mbyll. Po kjo që kur u hap që janë pranuar aktorët, mas sa viteve. Që është 2013 2014. Pa të qysh e tmerrshme se po duhet me i prit me vdek aktorët për me mujt ti me pas një mundësi me hy, a po din? Pse mos mu hap për shembull të tash? Do grejt 5 vjet, 5 ose 6 vjet nuk u hap asnjë konkurs. Përveç teatër kombëtar që u hap para një viti dhe u mbyll. 5-6 vite, akademia minimumi 10 studentat i diplomon në vit. Minimumi. Sa më sa sa janë kanë për treg, më dikon janë 60 vetë. Realisht ty po bjen që të ka pshtu televizioni. Televizioni, definitivisht. Po, edhe që të rrjetet sociale, që to... Televizionin, produksionin të venit, që ka besu në produktin e Bashkallaj, edhe po beson neve që na muna me, me jetu prej këtij profesioni. Çka i kishe thonë një mesazh për shembull artistat të rinj, a me, me provu mu bo aktora, Jo, unë, unë veç që e kisha thonë, du, du definitivisht me besu në ato që ti e don. Mm -hmm. Edhe mos me t'ardh marre me punu për me mrri qato që ti e don. Unë e thash, unë kom la dhe unë kom la gota. Tri vjet kom la gota. Në një festival kom la gota. Bukvalisht kom la gota edhe i kom marrë 250 euro për më në saj dhe ditë festivalit. Kom la gota, do më thonë sa kom mujt, prej po, mëngjesit Edhe ke najt edhe ke njoft tani do njerëz. Po, kom njoft njerëz, okej, më ka ndihmu, më ka jap hapësirë me njoft njerëz të ri, po kom la gota se kom dashur që ty me nxjerr pak, që ty pak, që ty pak për me ndihmu familjes, sepse ju tregova që kisha për me pagu edhe semestrin në kolegj privat ku isha në juridik. Po. Kështu që me besu në qato që ti e don, me pas ambicie të shëndosh, jo ambicie të smut. A ka xhelozi mes neve? Shumë. Shumë. Kjo edhe na ban të këqij. Na ban edhe të këqij. Kjo edhe na ban edhe të keq. Çka është një vijë shumë e hollë mes mes humorit dhe ofendimit. Po. A po din, sa sa është sa është rrezik dhe sa është vështirë me bo komedi, se të kanjëherë edhe mundesh me Mu duk që po ofendon diçka, ne? Po, ka një herë mund, ka një herë është e vërtetë. A i analizoni që ashtu tekstet, me thonë, more mos po duket që kjo pak si e vrazhdë edhe sa. Ka, po, ka një herë. Sa mendoni ju për publikin që për qysh pe merr, po, që ka një herë aty që tash po mbaret lek aty ku punon. Për shembull këtë rast Ardi e ka mënyrën e vet shkrimit edhe po. stilin e vet edhe mundohet me migra, migra. Po. Edhe ka nuk e nuk e, e ka problem me ja prish strukturën, kështu të lejon edhe me shti sen e naj sen, kështu mirë po kështu strukturën nuk ka qef me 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 me. Ja, jo. Kjo është edhe një është ideja jem, të ke po është në shkrimi jem edhe unë po du që mesazh me përçu edhe dikën e mirë. Mm. Ka pas shumë raste kur ka dhënë të video, kanë herë të video e vrazhdë. Po. A po din, e vrazhdë po me fëmijë, e vrazhdë po po te vidja për ka një realitet që kjo te vidja kjo ka zemrën shumë të mirë. Është njeri shumë i mirë. Po valla e ka një të kalume shumë të rëndë. Po, po që dika duhet me shpërthy. Dika duhet me shpërthy. Po, po. Edhe të kohën thet, po, edhe ka me kall, ka me kall, ka me kall, se thjesht e, ka mungu shumë sen, edhe te vidja ka dhe tregon realitetin e jetës vet. Po, po. Nëpër epizoda tregon që ka hek jetën e vet, edhe Na shma me qu te videon te psikologu, pak qa. Se jo, A pe kupton? Se i vysh. Se jo, se po jo, po na jemi te vide, na jemi te vidat plot. A po gjen. Ne duhet, ne ne neve na duhet psikologu që na nuk e kemi njohur, se te vidja për shembull si personazh, a se ti thu me shku te psikologu, ai thot mos më çoni se unë s'jam e tremtë, a po kupton? Po, normal. Se na s'kemi edhe mentalitet për me shku me shëru muskulin kryesor që o truni. Definitivisht, domethënë edhe sa pak flitet për këtë sa pak punohet për këtë punë. Kanjëherë unë mendoj që duhet sa ma shumë me fol, sidomos po a mund me thonë shëndetin mendor? Po, po, a, a, mos po gaboj? Jo, jo, e, super. Domethonë sa pak flitet për këtë punë. Tash sa njeri vun prej kësaj, edhe tutet, me shku me provu me fol me psikologun ose psikiatrin ose po, çka ka të keqe. Krejt këta s'ka ku, unë unë çka ka të keqe? Që ajo është mirë me bo naj far apeli. Nuk mjaftojnë, nuk unë e di që tham kështu, se krejt njerëz, krejt mujnë me pas fazat jo të mira në jetë, po, stres, po. ankth, depresion, janë sene që ballafaqohemi në jetë. Edhe kurgjo nuk ka të keqe, sepse ti shkon një konsultë te psikologu, se ti shkon te psikiatri ose te neuropsikiatri. Po. Absolut. Edhe kë kanjëherë nuk mjafton vetëm fjalë motivuese, ti ja del, beso në vetvete. Jo, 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 duhesh me shku te një profesionist. Te një profesionist. Duhesh m'u trajtu. Ki probleme stres, ki probleme ankth, ki probleme depresion, mos i dëgjo këto llafet TikTok, po. Ti këshillo me ChatGPT, po, apo po, jo, jo, shko, trajto. Edhe tani ti del ec, tako rri me njerëz të mirë, rri me ata që motivojnë, krejt në rregull. Krejt në rregull, krejt janë në rregull me këto. Mirë, po ti, nëse je në këtë fazë, Kanjëherë kina qef veç me na uh, dikush bre, edhe ai na nga pas viti, Po, definitivisht. Njerëz po kanë problem sot me gjetë një shok. Po, se është dinamik. Një shoqe. Po. Me fol. Me kanë problem, sot do më bo problem, le na dy që sa të nejë qëtu, veç që s'pas kum nejt mati dhe s'kena fol mati, se jam i bindur pastaj në kafe, nashta, po jo me ty është problem, po. se ti s'le me kap telefonin me qyrë. Po sot do bo problem me kap telefonin, që na që nuk di as se sa jena ardhë këtu, edhe jemi të fol, pas ka marrë malli të më pa prek telefonin. Edhe po, apo kupton. Po unë po du me bo definitivisht një apel, që krejt njerëz, krejt ata të ri, të reja, cilët thjesht janë tu vujt, qoftë prej stresit, qoftë prej ankthit, qoftë prej depresionit, shkoni me u trajtu te njerëz adekuat. Te psikologu, te psikiatri, neuropsikiatri, pa ka rëndësi. Nëse e, ti lexon, na sot se të këtë lexojmë, e shohim, që për shembull po i ki ato simptoma, shko vlla ku duhet. Mos e ndëgjo Butrintin tu thonë ti jeto e jetën, ti në gërmi ec, ecja natyra, o po po këtë dikon për një, këtë rregull. Po ti për momentin ki nevojë me shku me u konsultu me dikon, me një profesionist, pastaj kur konsultosh me profesionistin, ti fillo me dalë me ec, fillo me fitnessin, fillo me largu njerëz me energji të keqe, fillo krejt. Mirë, po kanjëherë ka mundësi me një tablet ti shpëton. Po, qashtu është. Apo kupton? Shumë që e bune këtë apel edhe faleminderit që je ardhë sot. Jo, më shumë që. Në mesin tem dhe në mesin e flas shkëtu. U knaqa. Edhe patëm nevojë pak edhe na dy se s'moti s'ka po. S'moti po. Faleminderit shumë. Faleminderit, kam punë pastaj. Kasi. Faleminderit.